Duhet theksuar se vetëm ditën e sotme grupi hetimit ka marrë informacione të reja në lidhje me këtë ngjarje. Sipas të dhënave paraprake rezulton se shënjestra atentatit të organizuar mbrëmjen e kaluar në zonën e Don Boskos në lokalin në pronësi të Fation Muratit rezulton të jetë vëllai i tij, i cili ai jeton jashtë vendit në një nga vendet e Bashkimit Evropian por shkthyer në Shqipëri vetëm 2 ditë më parë. Ai ka udhëtuar nga Polonia në drejtim të Shqipërisë dhe është ndodhur në të njëjtën tavolinë me gjaxhajin e tij dhe personat e tjerë, kur dy persona sikurse thash të filmuar nga një kamera sigurie në distancë kanë dalë nga automjeti tip BMW dhe kanë qelluar me breshëri në drejtim të tyre. Sipas të dhënave paraprake, vëllai Fation Muratit ka mundur të mos ketë as pra jo vetëm të mbjetoj nga atentati, por për fat të mirë të mos ketë as edhe lëndime, pra nuk ka mbetur i plagosur, ndërkohë që gjaxhaji Fation Muratit, Shehat Murati dhe katër personat e tjerë kanë mbetur të plagosur dhe janë transferuar për në spitalin e traumës për të marrë ndihmë mjekësore, por duhet theksuar se sipas të dhënave të grupit të hetimit, ekzekutorët kanë patur informacion që në lokal ndodhej vëllai Fation Muratit, përderisa ky fundit nuk mund të ishte aty pasi ishte me vendim të gjykatës në masën e arrestit në shtëpi prej disa kohësh, për shkak se ai ka një background të pasur dhe theksuar kriminal në disa fusha, si në fushën kundërjetës ashtu edhe në vepra të tjera penale. Do të kërkoja Klodi një profil të Fation Muratit, pra kush është dhe pse ndodhet në arrest shtëpie? Për herë të parë emri Fation Muratit është ekspozuar nga News 24 mbi bazën e një dokumenti të policisë së shtetit, kur ai u shpall në kërkim policor bashkë me emra të tjerë të botës së krimit si Ramazan Raja, Rohan Brahimi, Alessio Dobrozi apo Indri Dokle, të cilët kërkoheshin nga policia si persona që mund të kishin lidhje apo përfshirje në masakrën e 17 korrikut 2022 tek mbikalimi i fushkrujës ku mbeti i vrarë Brilliant Martinez dhe dy miqtë e tij Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Në atë kohë Fation Murati dhe personat e tjerë nuk u gjetën dhe arrestuan nga policia dhe nuk u morën dot në pyetje, por pas disa kohësh ai u ndalua në automjetin e blinduar bashkë me Indri Doklen dhe personat e tjerë dhe mbi bazën e një hetimi që kishte qelur prokuroria e Tiranës për një arsenal armësh të gjetur në zonën e liçenit të Thatë, rezultoi se Fation Murati ishte i përfshirë në këtë histori, përderisa rezultoi se i pra kishte lënë një gjurmë gishti tek armët e për këtë arsye, pra tek një nga sendet që ishte gjetur tek armët e për këtë arsye u arrestua. Fillimisht gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë arrest me burg për të, më pas edhe apeli në datën 31 tetor 2022 la në fuqi masën e sigurisë arrest me burg ndaj Fation Muratit, ndërkohë që prokuroria e Tiranës i kërkoi gjykatës sekuestrimin e pasurive në emër të tij dhe të familjarëve në masën e pra në shumën e 5 milion eurove, ndërkohë që Fation Murati rezultonte gjithashtu i skeduar dhe një emër i njohur i botës së krimit në shtetin italian, por në mënyrë të bevë dhe të papritur Fation Murati lirohet nga gjykata e Tiranës nga masa e arrestit me burg në atë shtëpiak dhe vendoset të qëndroj në vilën e tij luksoze që ndodhet vetëm 30 metra larg lokalit ku edhe ndodhi masakra e mbrëmjes së kaluar. Sipas të dhënave të grupit të hetimit, rezulton se 2 ditë më parë oficeri policisë gjyqësore dhe një oficer i komisariatit nr. 3 kanë bërritur në shtëpinë e Fation Muratit dhe kanë marrë prej tij firmën që ai ndodhej në banesë, por kur kanë shkuar mbrëmjen e kaluar për shkak të atentatit dhe masakrës ndodhur në lokalin e tij, rezulton se ai nuk ndodhej në vilën luksoze dhe ishte arratisur. Deri në këtë moment Fation Murati nuk është arrestuar për shkak se ka thyer urdhrin e gjykatës, por gjithashtu edhe për t'u marrë në pyetje. Duhet theksuar se Fation Murati njihej si mik i ngushtë i Indrit Dokles dhe ishte në përplasje dhe kundërshti të fort me atë që konsiderohej si mbreti bigjozit Ervis Martinaj. Të dyja familjet ishin në përplasje të forta. Ervis Martinaj humbi disa nga njerëzit e tij të besuar në disa atentate rradhasi, por në atentatin te mbikalimi i fushkrujës humbi kushërinë e tij Brilliant Martinaj, ndërkohë që nga data 9 gusht e vitit 2022 Ervis Martinaj është i zhdukur pa gjurmë dhe kjo ngjarje e ndodhur mbrëmjen e kaluar bën policinë të kthej sërish syt nga grupi i tij kriminal, pra që është për një kohë të gjatë për të parë nëse ky grup është riaktivizuar dhe kush mund të jenë persona që kanë qelluar ndaj njerëzve të afërt të Fation Muratit, një përplasje mes grupeve kriminale, por që viktimë mbeti një grua e pafajshme. Duhet theksuar gjithashtu që ka edhe dyshime të tjera, por për momentin të gjitha dyshimet janë përqendruar tek njerëzit pranë Ervis Martinajt, ata të cilët mund të jenë riaktivizuar për të marrë hak për të gjitha ngjarjet që ndodhen për muaj me radhë, sidomos për gjatë viteve 2021 dhe 2022.
2022, kur Ervis Martina i humbi afro 13 njerëz të besuar përfshirë dhe kushëririn dhe më pas u zhduk pa gjurmë edhe pse policia ende nuk ka një përgjigje të saktë nëse ai është rrëmbyer dhe vrarë sikur se pretendojnë familjarët apo e ka inskenuar ngjarjen mbrëmja e kaluar, duket se në një farë mënyre bën policinë të dyshojë që grupi kriminal i cili është drejtuar nga Ervis Martinaj, mund të jetë riaktivizuar për të marrë hak për të gjitha ngjarjet e ndodhura më herët. Po, Daljana? Lodi, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollen në lidhje me këtë ngjarje.